Në mbrëma. Sot është transmitimi i parë live në Facebook, në platformën Antisorës TV. Siç e shihni, kam përmirësuar shumë cilësinë e transmetimit. Ky transmetim do të jetë live. Sot është dita e parë eksperimentale do ta quaj, pasi nesër do të filloj tamam rregullisht. Sot është ditë pa lajme, ditë e diet. I vetmi lajm që sot vlen për gjithë janë zgjedhjet presidenciale në Francë. Kush përballet midis Europës Bashkuar dhe Frexit. Kemi debatuar vazhdimisht sot në Facebook, sidomos dje për çështën e zgjedhjeve në Francë, edhe sot. Ka pikpamje të ndryshme. Personalisht nuk jam as pak simpatizant i Le Pen. Për një mjërësu. Por nuk duhet mere me Le Pen, për duhet mere me Evropës. Pasi dhe testi i zgjedhjeve në Francë, ku palët për balën, midis nacionalistëve, Frexit, dhe liberalëve, socialistëve, gjithë tjerëve bashkë, pra BE-ja, tregoj se ku erdhi dita, në balotaj në Francë, që do thotë francezët, arrin një shifër për 30%, mund shkojnë 50%, mund shkojnë 51%, nuk e di, unë sondazhet nuk e besoj. Eksperienca e Amerikës vlen për gjithë dhe Anglisë. Gjitha sondazhet tregonin që do të dështonte edhe Brexit, do të dështonte edhe Trumpi, e vërteta doli kërdyshë. Pas sondazhet janë pjesë e një kontrolli. E një kontrolli censure totale, e cila është tregon dhe vetë krizën e Evropës. Atëherë fillojmë. Një vit e gjysmë parë, në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të NATO-s, i një seminar, në fakt, nivellit më të lartë, u paraqit një raport që vendet e Evropës, pjesë e bashkimit Evropian, mund të pushtoheshin nga Rusia për 3 ditë, pra për 72 orë. Raporti ishte përgatitur nga ekspertët më të mirë të fushës. Pati diskutime si ka mundësi, njerëzit skandalizuan, në fakt. Një amerikan bëri një pyetje. Si ka mundësi një shtet me 150 milion banorë të pushtoj për 3 ditë një grup shtetësh me 600 milion banorë. Kur dihet që fuqia ushtarake është e përafërt, është aty aty. Ku dihet shumë mirë që fuqia ushtarake, aeroplanët, tanjet, raketat, armët atomike, janë të ekuilibruar, si do që të jetë. Anglia dhe Franca kanë armë atomike. Rusia ka vërtit në shumë. Po nuk bësh fjallë për një luft atomike, bësh fjallë për një luft. Pra, gjithmonë hipotezë që Evropa mund pushtoj për 3 ditë nga një vend me 150 milion banorë, pra një bashkëti shtetësh me 600 milion banorë rrëzosh. Një general amerikan bëri një analizë shumë thjesht me 3 fjali. A i tha, gjyshi jenë, tha, ka zbarkuar në Normandi para 70 vjetësh. Ju vranë të gjithë shokët e kompanisë. Ja vranë disa Gjerman me disa mitralosë. E pra, problemi juaj si Evropi, tha, është që dhe s'ka kushtja më bajtë anëshmë mitralosë. Ky është dhe thelbi diskutimit. Thelbi diskutimit është që kjo Evropa e sotme nuk është Evropa para 27 vjetësh. Evropa e 90-s. Evropa ku sa punda nga lufta e ftohtë. Arsyeja pse unë do ta bëj këtë analizë sot është pikërisht sepse pas dy ditësh është dita e Evropës. Dhe unë e konsideroj ditën e Evropës në vitin 2017 si dita e parë ku mund të lindi euroskepticizmi shqiptar. Çka do thotë një rrymë politike, intelektuale, shoqërore, qytetare të shqiptarëve që ashtu si shumë anglez, francez dhe shumë pjesë e Evropës intelektuale, akademike apo jo, ka filluar të paraqesë në një triumfale tezat e veta kundër një Evropë të bashkuar në formën e Bashkimit Evropian, ashtu siç është. Pikërisht mbas fitores së Brexit dhe fitores së Trumpit në nivele kryetëre. Çka do thotë ka marrë një hof. Shqipëria gjithë vit me vonesë. Nuk gjen asnjë shtet në Evropë i cili nuk ka frymën e vetes euroskeptike. Në Shqipëri nuk ka. Nuk ka sepse nuk mund të ketë. Forma organizimit të shoqërisë tonë dhe mënyra se si është e kontrolluar politika shqiptare dhe grupet shoqërore bëjnë të pamundur. Po mbase Vlautin ka bërë një nder të madh. Ndërgjë që ka bërë Vlautin është
që me qëndrimet e saj, bashkë me diplomatët e tjerë të Evropës, kanë diskredituar vetë atë çka përfaqëson Evropa. Dhe ky mbas është momenti kushtatës. Atëherë do të fillojë një analizë thjeshtë. Analiza bazohet se çfarë është burokracia evropiane. Vetë Evropa është një burokraci. Pra, si Bashkimi Evropian gjithmonë. Kur ti referohen fjalës Evropë, do i referohen kryesisht Bashkimit Evropian. Në vitet 90 kam pas eksperiencën me organizimet e shoqërisë civile që merresha që të kontaktoja dhe të kisha kontakte me shumë e shumë organizata në Evropë. Për 27 vjet pata luksin që ta njeja Evropën në formën e shoqatave. Por kjo më shërbeu si eksperiencë për të njohur individët. Individët e drejtëdijshëm, domethënë ata në të dyshit, në të katërt, në të gjashtës, të cilët atko ishin djemtë rinj, vajza të reja. Më pas, sot ata janë burokratët e Evropës. Janë ata që drejtojnë Evropën. Ka kërë një eksperiencë shumë interesante për të kuptuar si funksionojnë mekanizmi e organizimeve gjande në Evropë, milionat të rinj që qarkullonin nëpër Evropë, në seminare, konferenca, pafundësisht para hidhje për këtë qëllim. Dhe ajo që ishte më interesante ishte që të majtët, ish komunistët kryesisht, ose mësa komunistë e kozëve, pra të 90-s, ishin më të preferuarit. Ishin më të preferuarit për dy shkaqe. E para se ishin më të ngeshur, ata që ishin djathas, sinon e kryesisht biznesa, po të sa karriera politike shumë interesante, të cilat nuk lidheshin me të qenit parazit dhe me shumë, do thoja, eksperienca profesionale zero, do t'i quaj në aspektin e shkencës, inxhinierisë, teknologjisë, financave, ishin kryesisht ta njerëzit që rrinë kotë. Kryesisht ta njerëzit që kishin qevet me dalë protesta, bërtistën, kishin qa shkolla maksimumi letërsi, shkenca politike, filozofi, sociologi, pra fjalë, pralla, dhe që në atë kohë, mbaj mund që ishin më të preferuarit e aplikime për vënde punën në bëhe. Dhe kur flasë bëhe, nuk flasë për Bruxelles, flasë për gjithë shtetet e Evropës, zyrat e bëhes. Mbaj mend me shumë interes, një rast shumë interesant në një konferencë, seminar që mblodhëm rreth 200 vetë nga gjithë Evropa, se si shumica ishin të majtë. Në atë kohë nuk arrija do ta kuptoja diferencën, por kalojnë vitet dhe ti e kupton diferencën. Pasi bën lidhjet e dura, shak pasoj. Mbaj mend një histori interesante me një seminar në Itali, ishin gjerman, italian dhe shqiptar. Gjithë majtë. Më shpjeguan me dy fjalë se si e shikonin ata të ardhmen e Bashkimit Evropian. Ata ishin të ardhmen e Bashkimit Evropian si një vend i lumtur, të gjithë të lumtur, të gjithë janë bashkë, të gjithë gëzojnë, nuk kanë identitete të ndara, janë gjithë në paqe etj etj. Dhe me këto fjalë bukura dhe ëndra të bukura, mrekullueshme do thoja, erdhën në një Evropë sotme ku në një seminar të NATO-s diskutohet që Evropa mund të pushtohet për 72 orë nga Rusia. Unë kam parë që kam parë, kam lezuar që kam lezuar, por nuk gjej asnjë rast të ngjashëm përveç Bashkimit Sovjetik me atë që përfaqëson sot burokracia e Bashkimit Evropian. Një burokraci që përmbledh rreth 1 milion njerëz, të shpërndarë në gjithë Evropën. Një burokraci e ndërtuar mbi parazitizmin, një burokraci e ndërtuar mbi 10 vjeta që bëjnë një punë që mund ta bëjë vetëm njëri vetëm, apo ndonjëherë 10 vjeta që mund bëjë një punë që mund ta bëjë njëri vetëm. Pasi të gjithë mbikëqyrin të gjithë dhe të gjithë bëjnë asgjë. Ai është ndërtuar burokracia e Bashkimit Evropian në shkrimi zyrave të pafundme, të cilat merren me punë, të cilat nuk kanë punë. U ndërtuar një mekanizëm gjigant i thithjes parave nga gjithë shtetet e BE-s dhe këto para konvertoheshin në dy drejtime. Atë që quhet zhvillim ekonomik, në atë që quhet zhvillim social-kulturor dhe burokraci. Në pjesën e parë që quhet zhvillimi ekonomik ka të bëjë me projektet, investimet, plane afatgjata makro, të cilat lindën në një kohë kur dihej shumë mirë që në Evropë, në një bashki, kryetari i bashkisë kur do bënte një projekt për komunitetin e vet lokal, mund fitonin ndaj para, edhe në rrugë korruptive. Por gjithsesi, i lidhur shumë ngushtë me komunitetin, domethënë me votat e tyre, edhe kur bësh korrupsioni në bashkitë përkatëse, po marrin bashkinë si koncept, gjithsesi do e fiton të tender një kompani vendase, do fiton sa para sa njërës vendase, por gjithsesi ajo që do bëhe, sepse do e shimin gjithë, do e prekë. Do e shpigu një mekanizm që paraja merret, zhukët, sepse do bëhen projektet në dha, nuk dihet se ku, se si, dihet në fakt se ka raporta, por ku the nuk dihet se ku, nuk ka dukë.
nuk ka një raport drejt për drejt taksa paguesit në projekte. Kur të vinë parat nga BE-ja, vinë nga 600 milion njërës, vinë nga 10 rashtetë. Po më dhënë, ajo para nuk është me e jotja, pra ti nuk e shepë si taksa paguesit para. Ajo para investohet, hidhet, dorzohet, në pretenderat të cilat kanë 200 procedura, në cilat mbanë në bukë në 400-500 vetë, në rrimi vetë, dhe në fund fare do vi një projekt që do dorëzohet, do implementohet nga dikush i cili nuk ka asnjë përgjegjësi komunitare me ata që janë aty. Do investohet projekt. Pasi përgjegjësia lidhet me ata që janë atje, bukse, larg, shumë. Çka do thotë kjo praktikë që vit pas viti u zhvillua, ndërtoi më së fundi brenda 27 vjetësh një mekanizëm ku paraja me miliarde e miliarde euro nga çdo shteti i Evropës filloi të zhduket. Të mbasi vlerë, pasi eficienca filloi të bjerë. Nëse dikur kostet për të menaxhuar një projekt mund të shkonin 40-50%, tani shkojnë 60-70-80-90%. Kostet u rritin artificialisht, sepse do hanin bukë gjithë. Do hanin qindra burokratët e BE-s, do hanin korporatat, të cilat në këtë moment ishin në një lojë tre. Cila ishte loja? Nëse deri ditë duhet korruptonin apo do lënin pjesën procedurat perfekte të një tenderi lokal në Spanjë, në Itali, Italia njët, apo jo, dhe Spanja, për këto modele, Greqia e të tjerë. Nëse do të ishin parat e vendit vetë, të cilat do investoheshin aty, do kishin një përgjegjshmëri shumë të madhe, të arsim kësaj para. Këto para u morën dhe u shpërndan, në vendet ndryshme, nga entitetet ndryshme, nga grupet ndryshme që përfitoheshin nga kompani europiane, të ndryshme, duke kësir shtres pas shtrese, kaskat pas kaskade, kumin e raportit të interesit lokal me komunitetit. Pasi projekti tashmë ishte ndërkombëtar, projekti tashmë ishte i BE-s, firma që do fitonin do ishin të BE-s, dhe mënyrës do menaxhoheshin do ishin BE-s, dhe kështu, pak nga pak, filluan të harxhohen para pa fund, për të mos sjellë asgjë, duke vrarë pikërisht filozofinë e parë të ekonomisë tregut. Atë që është eficienca, e cila vjen si pasojë e raportit kërkesës dhe ofertës, ashtu si ujë që gjen vrimat e vet dhe futet vetë aty ku duhet. Në këtë rast, njësoj si Bashkimi Sovjetik me Evropën lindore dikur, filloi të ndërtohet një mekanizëm i cili shpërndaj, para mblidhej pafund, derdhej pafund, dhe kështu mbiste vlerën rrugës. Dhe kështu se më kovat bëhej korrupsion apo jo. Nëse shkon në BE dhe sheh se si funksionojnë mekanizmat, ti do habitesh për procedurat që kanë tenderat, mënyra si përzihen vendet ku dargjojnë këto para, mënyra si aplikohet, pafundësisht një pafundësi burokratësh, step by step, hap pas hapi, zyrë pas zyre, cilat në fund fare prodhojnë ca projekte që as nuk merren vesh të bëhen, as ditë se ku shkojnë. Kështu dhe vetë projektet humbën vlerën e tyre. Nëse dikur para 30-40 vjetësh aplikoi një tender nga një bashki, nga një shtet, për të bërë nga një komunitet, për të bërë një rrugë, për të bërë një ur për të bërë një zhvillim biznesi, mbështetje të biznesit lokal, të gjitha raportet kishin një lloj transparencë, sado korrupsion të kishte, sepse palët ishin përballë njëra tjetrës shumë pranë. Ai që do argjonte paran, ai që do jepte paran, ai që do kontrollonte paran, ata që do përfitonin paran. BE-ja shpjegon mekanizmin që të gjitha këto u bën distancë dhe humbën kontaktin e drejtë për drejtë. Kjo është një arsye më të madhe pse dikur Italia, vendi 5 i fuqishëm i botës, klasë 90, sot është nga vëndet më të rënuar nga vëndet. Rinia e Italisë kthehet në shpinë e prindërve, është pa punë, nuk kanë formim profesional në durë, kanë ca shkolla pa fundë me diploma kot, me shpikjen e kartës Bolonjës u shpik ide e një shkollimi të gjatë, një fakt ishte thjesht një mënyrë për të fshehur pa punësin, për të quar të rinjtë dhe të mungesë formimit profesional real aty ku tregu ka nevojë. Kjo ishte pjesë e një kulture të BE-s, e cila u shpërndan gjithë Evropën, dhe solli një rrënim ekonomik, humbjen e vendeve të punës, të cilat e kanë bërë sot Evropën në krizë totale. Përveç Gjermanisë, i Franca është diçka më mirë se vendet tjera. Nëse shkon në Spanjë, Itali, Greqi, do të habitesh se si është rrënuar fuqia prodhuese, punësimi, dhe se si gjitha projektet që morën nga BE-ja, paratë që morën nga BE-ja, kreditë e mëdha, ndihmat e mëdha që morën, në vend që të zhvillonin të vendi ka rrënuar të vendi. Pikërisht për filozofinë që tregova. Merret paraja, zhduket, transformohet, bankat gjithmonë luajnë rolin kryesor. Dhe bankat përfitojnë pafund. Përfitojnë pafund sepse të gjitha këto para që janë ineficiente, faktikisht janë para duhet paguar taksa paguese.
Dhe në qëfë se dhe dje, para 30 vjetës, projekët kishë një eficiencë x për themi, sot e kanë të paktën minus 2x. Pikërisht për faktin se kjo mënyrë kontroli, kjo mënyrë implementimi, kjo mënyrë shpëndarë e paras, e vrau para, i humbi vlerët, e bëri paran një copë letër, e cila nuk ka parimin ekonomisë të regullë që shkon aty ku duhet dhe vetë zhvillohet, por do shpëndarët si pas regullave të BES, të Bankës Qendrore Europiane, të cilat i mbushi vëndet Evropës me lulloj ndimash, të cilat ishin gjitha borgjë për të pakuar, dhe sot nësi sheshoj, kemi vëndet të rënuar si Italia, Spanja, Greqia, Portugalia e kështu më radhë. Kjo mekanizm i BES ndërtuar nga një burokraci gjigande me 1 milion njerëz, të cilat janë 1 milion parazit që po ja hajnë shpirtin BES si Evropë, si vende. Sepse ky grup 1 milion njerëzish që dolën nga një kulturë e caktuar, e cila u mbush kryesisht me të majt, se ata donin punën shtet. Ndryshe djathtë kërkonin biznesin, iniciativë dhe lirë, shkonin punonin aty ku ata mund të realizonin vetë dhe të rinë në zyra kotë si që rinë pa funksi që ata të BES. Më kam pas rast në qoftë me qindra, me mira, më ka qëlluar në jetë të kemi një kontakt vazhdushëm me ta. Dhe rasti Shqipërisë është rasti më tipik që mund shini ju tjere. Këtë shini për e të BES, Shqipërit dhe të arroni. Për 10 dolar të hedhur e në hargjuar në qindës. Qa do thotë? Do thotë që kur është bërë një projekt i BES në Shqipëri, eficiencia e këtij projekti ka qenë vetëm 10%. 90% ka qenë kostot. Sepse do hante bukë. Dhe i burokrati parlamentari i BES, që merrte pjesë në vetë fitimit, do hante pull dhe zyrtari i Komisionit Evropian që merrte pjesë vetë fitimit, do hanin edhe gjitha burokratët do shkruajnë projektin, do lobojnë, do ndërtojnë një mekanizëm marrëdhënies personale, zyrtarët lokal BES, monitoruesit, janë qindra njerëz që merrnë projekt, por kupton? Ky projekt do shkoj në Shqipëri vetëm 10%. Në fakt kjo është një vjedhje që nuk i bëhet shqiptarëve vetë, i bëhet taksa paguesve evropian. Janë gjitha parat e hedhura ne. Sepse BES-ja shpiku është vlerësimi. Asa që quhet para, jo në kuptimin inflacionist, po në kuptimin e vlerës që ka paraja në treg, të vlerës që ka paraja për të mbledhur, për të shpërndarë, për të qarkulluar dhe për të prodhuar të mira materiale. Me kaq shumë punë sa është bërë këto 27 vjet në Evropë, Evropa do të ishte super lulëzuar, do ishte konkurrentin më i madh sot në botë. Ndërkohë shihni që Italia nga vendi 5 në Evropë në botë u fali dikur para 30 vjetësh, fuqia e 5 të botës u konsideruar atko, sot është nga vendet 30-a, 40-a. Pse? Jo sepse evropianët janë paft, evropianët janë më taftët në botë, jo se evropianët nuk din, janë më të diturit në botë, por se vetë mekanizmi krimit BES ishte një konspiracion. I një grupit maft, fuqishëm, korporatash, bankash, zyrtarash, politikanash, ku ra muri Berlinit, të cilët korruptuan të majtën asaj kohë, i futën e përzyre për t'i përdoru si sklever, sepse janë parazit, dhe parazit ishte i paft, afti, dhe thot falindere ati që i marën punë, dhe ndërtuan këtë Evropë që është sot me një mungesë totale eficiente, e cila është frytzuar mrekullisht nga Gjermania, e cila me fuqinë e saj ekonomike, me shpirtin e saj iniciativës, me kulturën e saj punës, pushtoi BE-n, pushtoi institucionet e saj, vetëm në ato sektor që sa interesonin për të marrë kontrollin ekonomik, dhe ata gjithë sektorët e tjerë gjithëherë të gëzojnë e të kënaqen me to. Në çfarë kuptim? Në kuptimin që Gjermania u tregua zgjuar. Ka vetëm pikat që interesonin për të marrë kontroll tregjit të Evropës. Për t'i mbushur me kredi dhe për t'i bërë të varë. Dikur, vetëm 9 muajin parë, pati një debat midis Merkelit dhe Trumpit. Merkel ju kthye Trumpit kur ai bëri akuzën për ekspansionin gjerman në Amerikë, tha për çfarë kemi ne gjermanët që Benzit janë makina më të mira. Ky është problemi. Benzit janë makina më të mira. Frigoriferët gjermanë janë më të mirë. Pajisit gjermanë janë më të mirë. Prodhimet gjermanë janë më të mirë. Dhe BE-ja shërbeu si gratë që prodhimet gjermane më të mira të pushtonin Evropën, të falimentonin konkurentët, të falimentonin ekonomitë të tjerëve, dhe kështu, malli gjerman, si më mirë, arriti që të kënoqë Gjermaninë dhe të rënojë vendet e tjera. Çka do të thotë, komploti gjerman ka të bëjë me eficiencën gjermane, por njëkohësisht dhe me sabotimin e eficiencës evropiane të çdo shteti. Dhe BE-ja ishte instrumenti kryesor. Ku paraja e madhe e vendeve të BE-s gjëja me politika proteksioniste, shpiku disa skema krejtësisht jo eficiente, të cilat po ishin skema lokale, me taksa paguese lokale, me buxhetet lokale, me politika proteksioniste lokale, do ta kishin fuqizuar çdo shtet evropian më vete. Dhe konkurenca e lirë e mallit gjerman në treg do të kishte ekuilibrat e tjerë bazuara pikërisht tek fuqitë e tjera ekonomike.
E kuptoni se çfarë ndodh? Kan krijuar një BE të përbashkët, një treg të hapur, ku malli gjerman, që është më i miri, natyrisht do shitet më shumë se malli spanjoll, se malli portugez, se malli grek, se malli italian. Është thjesht, apo jo? Çka do të thotë? BE-ja si treg i lirë, si kufi të hapur, ishte një gracë e mallit më të mirë gjerman. Një gracë për të garantuar që malli më i mirë gjerman do të pushtonte Evropë. Natyrisht, unë nuk po flas si një ekspert i fushës, po flas në parimet bazë të asaj që quhet ekspansion i produkteve gjermane, në eksportet në saj në Evropë dhe mënyra se si Gjermania ka ditur të shfrytëzojë maksimalisht burimet e Evropës, duke mbrojtur vendet e saj të punës dhe duke përdorur paranë gjermane, dikur markën më pas euro, pikërisht për të fuqizuar fuqinë ekonomike të Gjermanisë. Një nga batutat më interesante të PEN që tha për këto zgjedhje që zhvilluan sot në Francë ishte: është e sigurt që sot do të kemi një president të femër. Nëse do të jem unë apo Merkel, atë do ta vendosë francezët. Ky ishte një mesazh që shumë njerëz e kanë gjykuar në forma ndryshme. Punë e marr qartas. Fitoria e Macron sot është në favor të Gjermanisë. Është në favor jo të Francës. Pse do të thoja? Do të thoja sepse Franca vërtet është vendi i dytë i fuqishëm i Evropës dhe është përfituese si Gjermania. Por gjithsesi, rënimi i kësaj Evrope në këtë formë nuk ka favorizuar Francën, përveç Gjermanisë. Franca ka mbrojtur kufit e vet, ka mbrojtur rreshtet e veta, do të thonë. Por në thel, rënimi i Evropës, favorizimi i Gjermanisë në të rënim, ka fuqizuar natyrisht Gjermaninë dhe jo Francën. Franca vetëm ka ruajtur pozitat e saj. Arsyeja pse anglezët ikën, kam vështrimin tim, ishte se kuptuan të parët që ishte momenti i duhur. Ania përfundoset. Pse përfundoset kjo anije? Kjo anije përfundoset sepse Evropa e sotme, Bashkimi Evropian gjithmonë, këtë logjik është një institucion, një burokraci, një network i ngjashëm Bashkimit Sovjetik. Një burokraci gjigande e cila ka vrarë ekonominë e tregut, iniciativën e lirë, por mbi të gjitha ka vrarë identitetin e çdo kombi në Evropë. Ka vrarë kulturën e saj. Ka vrarë atë që quhet vetë evropianin e vjetër. Jo një evropian të keq, një evropian të mirë. Ku duhet të theksoj këtë? E theksoj tek identiteti kultural. Dhe kjo identitet kultural nuk përfshin vetëm ata që bëjnë muzikë, kulturë, filma etj. Përfshin identitetin si kulturë, si identitet kombëtar. Atë ku përfshihen brenda historia jote edhe feja. Pse theksoj fe? Asnjëherë nuk ka qenë një mekanizëm i ngjashëm në Evropë përveç së Bashkimit Sovjetik në raport me fe. Kultura e Evropës sotme është një kulturë antifetare, antikrishtere. Kultura që ka përhapur këtë globalizëm i Bashkimit Evropian është një kulturë ateiste, në fakt. Kushdo që hyn me parime fetare në lojën politike në Evropë konsiderohet anakronik. Nëse ti konstaton se çfarë ndodh në kulturën fetare të Brezilit Evropian, do habitesh si çfarë kulture ateizmi total të shikosh. Kjo model i ri i ateizmit kultural, të një Evrope pa kufi, të shoqërie të hapur, si pas standardeve të George Soros, pra shoqëria hapur, vrau pak nga pak identitetin kultural të çdo vendi në Evropë, duke i humbur pikërisht atë që është frymëzimi, inspirimi, dëshira, shija, e të punuar të vendin tënd për vendin tënd, për flamurin tënd. Çka do thotë? Kjo Evropë e bashkuar prodhoi një antikulturë, globaliste, antifetare, ateiste do ta theksoja, e cila e bën më të lehtë kontrollin e korporatave, bankave, bizneset të madh, të cilët e ka konsideruar Evropën si një lok gjigande për të mjek, e cila i ka ulur kostet eficiencës produkteve të këtyre korporatave, por i ka rritur fitimet pikërisht sepse duke zbatuar këto rregulla loje, të ekonomistë rregullt evropian, ata kanë dalë më të fituarit në çështje. Unë nuk e di se do dalin zgjedhjet sot Francë. Arsyeja pse e bëra këtë opinion sot është pikërisht Franca. E bëra pikërisht Franca e sotme sepse erdhi dita pra që francezët të çojnë në balotazh Frexit. Çka do thotë? Shumë shpejt, brenda 5 vjetësh, kjo frymë o do përhapet në gjithë Evropën, duke e shpërbërë Bashkimin Evropian, ose Bashkimi Evropian do të rithemelohet nga e parë. Ndryshe, do të mbytet, sepse vetë drejtuesit e tij, kjo burokraci e njëjtë më të korruptuar, më parazit, politikanë më mediokër, pas një themel ka sa i quhet identitet kombëtar, dhe ka i quhet modernitet,
quhen posvet, bile si quhen anakronik, qeverisë ato të Hungarisë, Polonisë, Anglisë, sepse janë identitarë, janë nacionalistë. Bazon parimet e kombit tyre, tadeut tyre, pikërisht kjo Evropë e këti standardi, o do shpërbëhet, o do rithemelohet, sepse trendi që ka sjellë sot Franca, pra erdhi dita që ka shumë francezë votojnë për Frexit, dhe mos harroni, janë francezët e vjetër, të gjithë ata që votojnë Frexit. Mos harroni, Franca ka vetëm 80% francezë të vjetër, 20% janë francezë të rinj, jo në kuptimin e moshës, në kuptimin e komësisë, tregon se gjysma e francezëve, të paktën, francezëve të vërtet, janë ata që po kërkojnë të dalin nga UE. Dhe mos harroni, shumë nga ata që votojnë kanë një arsye për të votuar pro Bashkimit Evropian, sepse kanë dhe interese dhe ngushta të lidhura me vendin e punës, me interese që kanë, me angazhimet që kanë, marrëdhëniet e biznesit që kanë, lëvizjen që ata kanë. Që do thotë, ata po e votojnë me interes xhepi, interesi. Por pjesa tjetër që voton kundër Bashkimit Evropian, pra pro Frexit, pra pro Le Pen të rast, është pjesa që mendon pikërisht pavarësisht nga interesi i vogël, i drejtë për drejtë asaj që e prek ai. Dhe unë po them sot, pavarësisht se do të zgjidhet në Francë, jemi përballë një situatë të re. Tashmë Frexit, Brexit, Europa Exit, merr hovin e saj më të madh dhe brenda 5 vjetësh se mund, kush jam unë? Një person që lexoj shumë. Për 5 vjet, Evropa, o nuk do të jetë kjo që është, do të rithemelohet nga e parë, o do filloj të shpërbëhet. Çfarë efekti ka kjo në Shqipëri? Shqiptarët kanë përballë në emër të Evropës disa diplomatë që vinë në Shqipëri dhe kërkojnë zgjidhje si korrën e veriut. Shqiptarët kanë 27 vjet që shohin ndihmën e BE-s për Shqipërinë, e cila asgjë nuk ka sjellë të mirë për shqiptarët, përveç se një super korrupsion, i cili ka asimiluar dhe sistemin tonë shtetëror, dhe sistemi jonë shtetëror ka asimiluar dhe korrupsion e BE-s, dhe parazitizmi që ka prodhuar BE-ja me paratë e veta që ka sjellë Shqipërinë, në raport me përfitimin e Evropës dhe me mungesën totale të përfitimit të shqiptarëve, përveç zyrtarëve të korruptuar të përfshirë këto projekte, tregoi që erdhën qindra milionë euro, qindra e qindra milionë euro, 1 miliard e ca bëhet fjalë, dhe Shqipëri ka ngelë as ka ngelë, në këto para që solën, vetëm 10%. 10% nuk thëmë prapë prapsh, që të regoj, jo se i mori bëja si shtetë, jo se i mori vëndë dhe bëja si shtetë, i vodhën ca burokratë, ca parazitë, Bashkimit Evropian, të cilët janë të gatshëm të bëjnë çdo gjë, për të ruajtur këtë status quo, të pasis si një xhepi në Shqipëri, ku paraja ka eficiencën më të madhe të vjedhjes, në favor të burokratëve të BE-s. Dhe Shqipëria, që ka 27 vjet që marrët me ëndra, do futemi në Evropë dhe ecim drejt një Evrope absurde, një ëndër, një vijë horizonti, nësoj si komunizmi dikur, në vend që diskutojmë për çdo ligj, në vend që diskutojmë për çdo politikë, se si u duhet shqiptarëve, diskutojmë se si ja u duan, se zyrtarët korruptuar të BE-s, që paguan 100 fish nga që paguat një shqiptar, për të dhënë mend që nuk i ka. Dhe sot Shqipëria është pjesë, jo vetë dështimit shqiptarëve, po dhe dështimit Bashkimit Evropian në Shqipëri. Dhe instrumenti kryesor që mban në kontrol këtë sistem në Shqipëri, në aspektin lokal, pra të shqiptarëve, janë një network gigant, burokratësh, parazitësh, prej 400-500 njerëzish që i ka ndërtuar dhe i mban në formë dhe në kontrol plot, Fondacioni Soros Tiranë. Një network gigant parazitësh, një pjesë atë lodhe qeveri, një pjesë shoqëri civile, një pjesë në biznes, të cilët bashkarisht, janë pjesa që mbanë në kontrol, pikërisht këtë statut ko, ku shqiptarët besojnë në një Europë ëndër, e cila nuk ekziston në të vërtet, shqiptarët nuk mund të shohin kur Evropën me sy, në kuptimin e integrimit plot brenda saj, pasi vetëm Evropian më intereson një grop, një hale, një VC e madhe, ku ata pastrojnë paratë e tyre në Shqipëri, me një fitim 11. Edhin 10 dollar, më fal 10 euro, dhe lej 1 euro dhe marrin prapë mbrapsht 9 euro. Natyrisht kjo është një parajsë fiskale, sepse janë parat pista të zeza, të cilat janë në çdo kontrolli. Ata nuk kanë asnjë arsye për të shqetësuar, sepse nuk mund të kontrollojnë kur, pasi s'ka kush të kontrollojë. Vetë auditimet e BE-s janë pjesë e kësaj burokracie, e kësaj skeme të pisë. Dhe unë do thoja përfundimisht që shqiptarët nuk kanë absolutisht çfarë humbin nga shpërbërja e Bashkimit Evropian, përkundrazi.
do të kenë mundësi fitojnë shumë më tepër në dy drejtime. E para do të heqin dorë nga një ëndër idiote, e cila u lën në vegjetim të plotë dhe në tranzicion pafund, dhe kërkojnë tashmë të ardhmen e tyre pikërisht tek nevoja lokale për të zgjidhur problemet e tyre. Dhe e dyta, paraja do të marrë eficiencën e duhur. Pasi vendet e BE-s më vete do të kenë shumë më tepër eficient po të punojnë me shqiptarët sa po punojnë si BE. Pasi çdo taksa pagues gjerman, francez, spanjoll, belg, zviceran, anglez dhe çdo kusht tjetër i vendit të Evropës, ato 10 dollarë që do sjellni nuk do përpiqet më të vjedhë 19, por është faktit se këtu nuk i vjedh vendi i tij, po i vjedhin ca burokrat parazit, pa emër, pa identitet. Dhe kështu eficiencia do të rritet. Do vjedhin më pak do thonë. Do të vjedhin më pak, sepse pikërisht raport transparencës, eficiencës, të paras lokale, nga zyrtarët lokal, me paratë që do sillin në Shqipëri do jenë më të kontrolluara nga vetë vendet e tyre. Ky ishte komenti im i parë për sot. Ishte një opinion i shprehur në formë transmetimi eksperimental, pasi realisht, zyrtarisht, transmetimi do të jetë i përditshëm dhe do filloj që të bëhet nesër. Ju faleminderit.